Në ditën e martë dhe të mërkurë, një delegacion i Parlamentit Evropian i kryesuar nga David McAllister zhvilloi një vizitë dyditore në Tiranë, ku takoi përfaqësues të të dyja kampeve politike shqiptare. Vizita përgatitore vjen para prezantimit të raportit vjetor mbi Shqipërinë, i cili do të diskutohet javën e ardhshme në Parlamentin Evropian. Gjatë konferencës për shtyp pas takimeve, McAllister u shpreh se mbështetja e BE-s për integrimin e Shqipërisë mbetet e fortë, por nënvizoi se vendi duhet të përshpejtojë luftën kundër korrupsionit dhe të përmbushë detyrimet e hapura në kapitujt e negociatave. Shqipëria ka arritur hapa të forta për integrimin evropian, por nuk ka vend për vetëkënaqësi. Lufta kundër korrupsionit duhet vijojë, implementimi i ligjit të jetë i plotë, strukturat e drejtësisë të jenë të stafuar dhe të pavarur nga ndërhyrjet politike. Politikanët duhet të udhëheqin përmes shembullit të tyre. Pyetjeve më të ndërlikuara, McAllister i delegoi ambasadorit Gonzato, përfshirë edhe nismën e ndryshimeve në kodin e procedurës penale për pezullimin e zyrtarëve të lartë. Ne i ndjekim nga afër të gjitha nismat që kanë lidhje me shtetin ligjor, edhe që të mos prekin parimet e reformës në drejtësi të vitit 2016, dhe presim që qeveria shqiptare të konsultohet me ne për çdo iniciativë. Unë nuk jam në pozicionin për ta komentuar, por kjo nuk është thjesht një çështje ligjore, por edhe e përgjegjshmërisë politike që duhet të zgjidhet nga qeveria shqiptare. Në lidhje me rastin e Belinda Bellukut, McAllister e konsideroi si një test të rëndësishëm për Shqipërinë në luftën kundër korrupsionit, pa komentuar detaje individuale. Nuk jam në pozicionin të komentoj raste individuale në detaje, por do të them se çështjet që përfshin zëvendëskryeministren Balluku është test kritik për Shqipërinë në luftën e saj kundër korrupsionit. Delegacioni europarlamentar gjithashtu u shpreh shqetësuar për polarizimin politik në vend, dhe i bën thirrje shumicës dhe opozitës për dialog dhe bashkëpunim. Jemi të shqetësuar për polarizimin politik. Duhet të ketë më shumë stabilitet dhe dialog politik në vend. Shumica duhet të krijojë hapësira për opozitën dhe opozita të jetë më bashkëpunuese. Protestat e dhunshme nuk kanë vend në demokracinë funksionale. McAllister kërkoi një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse, të përgatitur në kohë dhe në pjesëmarrjen e opozitës, duke u bazuar tek rekomandimet e OSBE-ODIHR-it. Duam të shohim një reformë zgjedhore reale, që të bëhet në kohë të mjaftueshme. Duhet të jetë gjithëpërfshirëse me opozitën dhe t'u adresohet rekomandimeve të OSBE-ODIHR-it. Sa i përket Bordit të Paqes, iniciativa e presidentit amerikan për mbledhjen e vendeve në këtë strukturë u vlerësua si një vendim demokratik, pavarësisht qëndrimeve të ndryshme brenda delegacionit evropian. Ky vendim është një vendim që mbështetet si nga shumica ashtu edhe nga opozita. Edhe në delegacionin tonë ka mendime të ndryshme për Bordin e Paqes. Ka nga ata që janë pro, ka nga ata që janë kundër. Në fund të fundit, kjo është demokracia. Vizita e McAllister u karakterizua nga takime me përfaqësues Partisë Demokratike si Gazment Bardhi, Jonida Tabaku dhe Albana Vokshi, ndërsa nuk pati takim të drejtpërdrejtë me kryetarin e partisë Sali Berisha, edhe pse Partia Demokratike publikoi njoftime për kontakte të tjera me disa eurodeputetë. Rezultatet e forta që ka pasur.